Kujtimet e para i kam nga ky parku këtu, teksa gjyshim sill për të luajtur pas diteve. Kam përshtypjen ai as të kohë kur nuk e mendonte që unë do kandidoja për këshillin bashkiak dhe do më duhet ta përmendja. Por kam përshtypjen ai ashtu nuk e priste dhe që do vinte një ditë dhe ky cepi këtu do të ishte i vetmi cepi mbetur për pensionistët për të kaluar kohën. Kam përshtypjen po ashtu që edhe gjyshja ime kur nuk do ta priste që kopshti 11, vetëm pas kësaj godine, do të vazhdonte të mbetej i vetmi kopsht publik për të gjithë lagjen. Kam përshtypjen po ashtu që dhe mamaja ime nuk e priste që çdo ditë teksa do priste autobusin edhe pas 20 e ca vitesh, do duhet të priste 35 deri në 45 minuta për të marrë linjën e Kristalit dhe Talliasit. Po ashtu kam përshtypjen në mat do habitej po të thoshin që ai cepi atje do të ishte cepi i fundit i hapësirës sportive të mbetur në të gjithë lagjën. Po ashtu unë do habitesha 15 vjet më parë nëse do të më thonin që shkolla e Minduraku dhe shkolla Petronini Luarasi ku kam mësuar do vazhdon të bënte mësime turne pavarësisht shtimit popullsisë në të gjithë lagjën, shumë fishimit popullsisë në fakt. Njësia 5, edhe pse sipas statistikave del si njësia me më shumë mirëqenie, me shtresë më të arsimuar, me një farë begatie më shumë dhe që tradicionalisht në fakt ka qenë mbështetëse Partisë Socialiste, sot e kësaj dite do të jetë lagja dhe njësia me infrastrukturën më të shkatruar dhe më kaotike, ndoshta duke konkuruar edhe me zonën e Astirit. Sot ne çdo ditë zihemi me njëri tjetrin për gjetur vendin e parkimit. Pse kush do e liroj trotuarin e ngushtë atje në për që gjarpëron për rrugët kryesore. Çdo ditë jemi duke u konfliktuar me njëri tjetrin për shkak të trafikut. Dhe gjithnjë e më shumë e kuptojmë se sa e nevojshme është që të demokratizojmë hapësirën publike. Sot, Lëvizja Bashkë është i vetmi subjekt i cili e ka në prioritetin e tij në programin për Bashkinë e Tiranës demokratizimin e hapësirës publike. Por një tjetër problem kryesor që do përmendja për sa i përket për te problemeve që ne hasim në përditshmëri, në fakt ka të bëjë me ekonominë tonë. Edhe pse më të mirë qenë se shumë të tjerë në shtresën e mesme, kryesisht shtresa e mesme e Tiranës është e fokusuar në këtë njësi, me rritjen e çmimeve për shkak krizës ekonomike, në fakt kjo është një ndër shtresat e cila u prek edhe më shumë nga kriza. Konsumi ulë në mënyrë drastike, çfarë bëri që të ketë krizë jo vetëm për ata të cilët konsumojnë, por edhe për të vetëponsuar, dyqanxhinë të merat. Edhe pse për shkak se buxheti i shtetit mbahet kryesisht nga taksa e TVSH-s, ai 20% që kemi gjithmonë në faturë kur vlen bukë, kur vlen perime, kur vlen çumësh. Të hyrat në buxhetin e shtetit këtë vit kanë qenë disi më të larta. Ama qeveria socialiste nuk ka marr asnjë mas për ta rishpërndar këto të ardhura në buxhet. Pasi nuk e kanë prioritetin e vetë mirëqenien e qytetarëve të saj. Në kushtet e mos shpërndarjes dhe mos demokratizimit të ekonomisë, gjithnjë më shumë do të thellohet kriza ekonomike dhe gjithnjë më shumë jo vetëm të varfrit, jo vetëm pensionistët, por edhe shtresa e mesme do të kalojë në kolaps. Shpesh herë thuhet se njerëzit në shtresën e mesme kanë gjërat më në terezi, janë më të privilegjuar dhe po t'i krasojnë fakt me pensionistët që duhet zgjidhni midis ilaçeve apo vaktit apo një të papuni apo një punëtori krau mbase po. Por në fakt shtresa e mesme sot, qytetarët e Tiranës në gjithë këtë njësi detyrohet që edhe nëse janë të mirë paguar, një pjesë e pagës tyre të shkojë ose për kredin, ose për qiran që rritet, ose për t'i garantuar fëmijëve kopshtin privat, çerdhen private, shkollën private, në kushtet që në gjithë kësaj zone këtu i mungon kjo infrastrukturë. Pra në një farë mënyre nuk është që është një shtresë e cila ka privilegjet jashtëzakonshme, por është duke i garantuar vetes atë çfarë shteti ka dështuar t'i garantojë për sa e sa vjet. Sot është gjithnjë e rëndësishme që jo vetëm të demokratizojmë hapësirën publike, por të kemi një demokratizim të ekonomisë. Pa pasur demokratizim të ekonomisë, pa pasur një rishpërndarje dhe pa ofruar mundësi të barabarta për gjithë qytetarët e Tiranës, do kemi dhe cënim të drejtave tona politike. Mos habitemi dhe mos i moralizojmë bashkëqytetarët tanë të varfër, të cilët në datë 14 maj ose në zgjedhjet e kaluara kanë shitur votën. Në kushtet kur ka pabarazi kaq ndaje ekonomike sa dikush detyrohet ta shes votën dhe dikush ka mundësi ta blejë atë, do jetë një ndër skedarët e mundshëm. Por ne nuk duam bien prem pesimizëm dhe u frymëzoa goxha nga fjalimi i Redit më parë. Është detyra jone të gjithë qytetarëve ndërgjegjshëm që mos bien pre pesimizmit, por të kërkojmë sot të drejtat tona, dhe jo vetëm politike, ekonomike, sociale. Kam përshtypjen që në 30 vjet në këtë lagje nuk ka ardhur asnjë kandidat
ose asnjë këshilltar bashkiak për të interesuar për problemet e gjithë lagjës. Unë të paktën ose familjarët e mi, në base kemi shënë e fatkesh, nuk ta ka rastisur as kush të bjerë derës dhe të interesohet ose të ketë njoftuar një takim. Dhe ky është një ndër shembujt dhe një ndër standarde që Lëvizja Bashk aspiron të ndryshojë. Unë isha duke parë kandidatët e Partisë Socialiste ose antarët e Këshillit Bashkiak deri më sot, po të shikoni të gjithë kanë qenë zëvendës ministra dikur ose drejtor kabinetesh e më radh. Nuk e di, mbase ata janë njerëz shumë talentuar, po të gjithë këta njerëz shumë talentuar sa që përballojnë shumë pozicione në të njëjtën kohë, po si ka mundësi që edhe pse kaq të talentuar, nuk arritën të zgjidhin një problem të vetëm dhe të gjejnë kohën një herë të vetme në sa vjet për të takuar qytetarët. Lëvizja Bashk kanë listën e kandidatëve për Këshill Bashkiak. Ne, njerëzit e thjeshtë, mësues, pensionist, inxhinier, punëtor, gjithë njerëzit e thjeshtë, të cilët nuk do kenë nevojë të kenë dikë që do t'i përfaqësojë, por do përfaqësojnë veten e tyre. Dhe ne mendojmë që kjo do të jetë mënyra e vetme për të pasur për herë të parë demokraci pjesëmarrëse në qytet. Faleminderit.